Në njohuritë e mia të ligjit, një akt i nënshkruar nga palët konsiderohet ligjor dhe jep efektet e tij në të gjitha kuptimet e ligjit. Faleminderit. Faleminderit. Si është e mundur që e thanë dhe kolegët e mi parafolës, po më duhet ta theksoj edhe herë që me 16 dhjetor ftohet koncesionari të ofertojë me 16. Me 16 dhjetor hapet oferta. Me 16 dhjetor komisioni vlerëson ofertën. Me 16 dhjetor dërgohet në institucione për marrje mendimi dhe merret përgjigje. Një kontratë me specifikime teknike, me relacion teknik, me projekt bashkëngjitur, me studim fizibiliteti etj., po vetëm kontrata është 60 faqe. Merret miratimi nga të gjitha institucionet përkatëse, kolegët e mi e thanë 17 të tilla, dhe të nesërmen qeveria vendos. Miratohet financimi, ku pjesë e këtij miratimi jeni dhe ju i nderuar. Si shpjegohet nga ana juaj? I nderuar zoti deputet, dhe ministri Cani shpjegoi me saktësi dhe faktin që kjo procedurë ka nisur qysh në muajin korrik, ka vazhduar flas procedurat në përgjithësi, sepse përderisa ju referoheni, ju lutem. Po më lejoni ta mbaroj. Po duhet ta mbaroj. Zoti Agaçi patjetër, vetëm ti koncentrojmë përgjigjet, me respekt do ju dëgjojmë deri në fund, po vetëm shkurt, po pati mundësi. Padyshim, por është e vështirë të kuptosh pyetjen kur pyetësi flet shumë gjatë dhe pastaj kjo kërkon një përqendrim dhe doja të isha i saktë në përgjigje. Në këtë kuptim, faleminderit. I nderuar zoti deputet, ministri Cani e shpjegoi që procedurat në përgjithësi dhe jo njëra në veçanti kanë filluar qysh në muajin korrik të vitit 2014. Dhe la të kuptoj dhe na la të kuptoj të gjithëve, fillimi i një procedure dhe finalizimi i saj janë dy çështje të ndryshme. Mund të ndodhë që një procedurë të finalizohet në një datë caktuar, por nuk është se ka filluar atë datë. Gjithsesi, e përsëris, unë në këtë pozicion dhe në këtë përgjigje jam gjithmonë në lidhje me vendimin e Këshillit Ministrave për sigurimin e financimit të kësaj kontrate, e nënshkruar në palët, e hyrë në fuqi, e miratuar si financim nga Ministria e Financave, e parashikuar në PBAN 2015-2017 me një bazë ligjore të saktë që unë e citova, që është ligji saktësisht, dhe po e përsëris dhe njërë nëse duhet, neni 41.2 e ligjit për koncesionet, e cila saktëson një angazhim i tillë detyrues miratohet me vendim të Këshillit Ministrave me kërkesën e autoritetit kontraktor. Faleminderit. Faleminderit për jush. Sipas jush, a ka ndodhur herë tjetër që Agjencia e Prokurimit Publik, e cila ndjenin time, duhet këtë fillu publikimet në vitin 2008, duhet këtë fillu publikimet në website-in e saj në vitin 2008, të mos publikoj një kontrat në këtë vlerë, ka ndodhur herë tjetër, apo është hera e parë që një kontrat koncesionare në vlerën mbi 21 milion euro, mos publikohet në website-in APP-s? Për procedurë. I nderuar zoti deputet, në dijenin time, do shta gaboj, kontrata në fjalë rezulton e publikuar në regjistrin kombëtar të njësisë së koncesioneve, dove gjenden të publikuara të gjitha kontratat koncesionare. Në dijenin time, do shta gaboj, por nëse... Në dijenin time, tash, nëse zgaboj... Jo, erdi dhe si që ju nuk keni djeni për shumë faktet punës tuaj dhe jo s'kishte djeni për shumë faktet punës saj. Mund ta, me qënë se po flasim për një sistem elektronik, me qënë se unë nuk jam i sigur për po them në djenin time, nëse drejtoria IT-s këtu në kuvënd në mundëson një akses në sistemin elektronik të Atrakos, si është një akt sistem publik, mund të verifikojmë thjesht
nëse këtë mund ta bëjmë edhe tani, un kam gjithë kohën në dispozicion, edhe pse nuk ka të bëjë me kompetencat e sekretarit përgjithshëm, por është një rrethan e cila ndoshta vlen të verifikohet. Të kontrollojmë në regjistrin e publikimeve të njësisë së koncesioneve pranë Ministrisë së Ekonomisë, Ministrisë së Financave, dhe të verifikojmë nëse ky është i publikuar apo jo. Në dijenin time, po. Thën kjo, ju lutem që pyetjet rreth sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, i cili nuk ka kompetenca as në ligjin e prokurimeve publike dhe as në ligjin për koncesionet, të përqendrohen në atë çka ligji më njeh, më legjitimon dhe më ka dhënë kompetencat. Faleminderit. Po, faleminderit. Në fakt pyetja ishte për agjencinë pyetja ishte për agjencimin e prokurimit publik dhe jo për Atrakon. Gjithsesi unë nuk veqoj shmangje, po veqoj një gabim të lehtë. Pyetja ishte për agjencinë e prokurimit. Përse agjencia, ju lutem dashur koleg, përse agjencia e prokurimit publik për herë të parë në historikun e saj nuk publikon në websajtin e saj këtë njoftim për këtë kontratë, publikimin e kësaj kontrate? Pse nuk e ka njoftu? Agjencia e prokurimit publik. Unë e kam përgjigjen, po e doja nga ju. Faleminderit. I nderuar deputet, nëse ju e keni përgjigjen, aq më mirë, sepse është një përgjigje që duhet ta japi drejtuesi i atij institucioni, i cili është i rregulluar me një ligj të veçantë, ku ka një autonomi të veçantë, ku ka të gjitha detyrat e tij dhe procedurat në mënyrë autonome dhe të qarta. Kështu që nëse e keni përgjigjen, aq më mirë. Nëse jo, mund të thirrjet drejtuesi i atij institucioni. Faleminderit. Faleminderit, i nderuar. Përgjigja ime për këtë do ishte sepse kjo procedurë është në shkelje totale të ligjit, nuk e njeh ligji negocim pa shpallje, kjo është arsyeja që nuk është publikuar. Gjithsesi, kam një pyetje tjetër. Çfarë ka shtyr qeverinë? Çfarë shtyn qeverinë? Për tre procedura, për tre shërbime të njëjta. Siç është menaxhimi, përpunimi i mbetjeve urbane, respektivisht në Qarqet, Elbasan, Fir dhe Tiranë, mos ketë një standard. Çka do thotë? Një standard në përputhje me strategjinë kombëtare të menaxhimit të mbetjeve urbane në Republikën e Shqipërisë, e miratuar në 2011-ën, e miratuar po nga qeveria juaj në 2016-ën, mos gaboj, dhe e rishikuar në 2020-ën. Çfarë shtyu qeverinë të marri tre vendime qeverie, të lidhë tre kontrata të ndryshme nga njëra tjetra, si rasti i Elbasanit, Firit dhe i Tiranës? Faleminderit. I nderuar zoti deputet, së pari ju foloj për strategjinë dhe natyrisht unë kësaj do t'i shtoja edhe programin politik të qeverisë për cilin ne zbatojmë në akte dhe ligje, dhe në të dyja këto parashikohet si një prioritet menaxhimi i mbetjeve urbane në territorin e Republikës Shqipërisë. Kjo është përgjigja ime në bazë të strategjisë. Përsa i përket çështjeve teknike, natyrisht ju e kuptoni që ka institucionet e specializuara që analizojnë aspektet financiare, teknike, dhe bëjnë zgjidhje të ndryshme për cilat unë nuk disponoj informacion dhe nuk jam në gjendje t'ju them se cilat janë. Por, besoj nga të tjerë që ju keni dëgjuar para meje, që një pjesë janë dhe ekspert asaj fushe, kanë shpeguar dhe unë të paktën, duke ndjekur punimet e këtij komisioni të nderuar, kam dëgjuar arsyet dhe motivet pse janë zgjedhur forma të ndryshme. Natyrisht, kjo nuk është kompetenca ime dhe nuk mundem të jap një ekspertizë në këtë pyetje. Por, a është kjo politika e qeverisë për të menaxhuar mbetjet në territorin e Republikës së Shqipërisë? Unë ju them po. A është kjo në strategjinë kombëtare? Unë ju them po. Faleminderit. Faleminderit. E fundit pyetje për ju.
A ju shqetson fakti që në këto tre procedura, si nga shteti dhe nga privati, marrin pjesë, janë pjesëmarrës të njëjtit persona, pra i njëjti grup njerëzish nga ana e koncesionarit, tre apo katër veta, persona, dhe i njëjti grup përfaqësues të qeverisë, ministra, kryeministër, po përfshirë dhe pozicionin tuaj që është një ndër pozicionet e larta në qeveri, jeni të njëjtë njerëz që keni menaxhuar dhe drejtuar tre procedura, përfshirë dhe tre kryetarët e bashkive. Ju shqetëson ky fakt që jeni i njëjti grup njerëzish? Faleminderit. Zinderuar zoti deputet, pyetjet duhet të jenë pak më specifike dhe nuk mund të jenë të ngjashme dhe të njëjta për të gjithë personat që ju dëgjoni. Që ju jeni jurist dhe mund të thoni ju përgjigja një herë, nuk duhet përgjigjen, po pyetjet janë në gjykimin e deputetëve, besoj apo jo? Unë nuk po kontestoj pyetjen, po përgjigjem. Thjesht po përgjigjem, por nuk duhet kohë dhe të artikuloj përgjigjen se ndoshta. I nderuar zoti deputet, ju përgjigja pjesës parë të pyetjes tuaj, unë nuk disponoj informacione në momentin kur ka ndodhur këto procedura, për t'ju dhënë një përgjigje të saktë pyetjes tuaj. Kështu që ka autoritete dhe institucione që mund t'a japin këtë përgjigje më saktë se sa unë. Faleminderit.